Jam këtu sot përpara Ministrisë së Mbrojtjes për të denoncuar një tjetër akt abuziv me fondet e buxhetit të shtetit, pra me fondet që paguhen nga taksat e qytetarëve shqiptar. Por edhe për të përcjell shqetësimin e madh të qindra e qytetarëve shqiptar që ditët e fundit na kanë telefonuar, na kanë shkruar për papërgjegjshmërinë totale të një kryeministri në ikje dhe të ministres së mbrojtjes Olta Gjaçka. Ditën e premte është bërë me dije një tjetër abuzim nga ana e ministres së mbrojtjes Olta Gjaçka. Një akt abuziv i cili është bërë publik me anë të një videoje publikuar edhe nga kolegu im Xhemal Gjunkshi ditën e djeshme, ku shihet fare qartë që ministrja e mbrojtjes Olta Gjaçka përdor për qëllime private, për qëllime të fushatës politike të Partisë Socialiste në Dibër dhe helikopterin e Ministrisë së Mbrojtjes. Ju bëj me dije gjithashtu që një udhtim nga Tirana në Peshkopi kushton, pra i kushton buxhetit të shtetit minimalisht 10.000 euro. E nëse kjo nuk është hera e parë që bëhet nga ministrja e mbrojtjes Olta Gjaçka, por që denoncohet që është bërë në vijim që nga fillimi i detyrës që është caktuar si e deleguar drejtuese politike e qarkut Dibrës nga Partia Socialiste, me një përllogaritje të thjesht, mësohet që mund t'jenë rreth 500.000 euro abuzim me fondet e buxhetit për arsye private, personale të Olta Gjaçkës dhe të shefit të saj Edi Rama. Pra, çdo udhtim me helikopterin e Ministrisë së Mbrojtjes, por që përdoret si taksi personale nga ana e ministres Gjaçka për qëllimin e vetëm ruajtjen e pushtetit, ruajtjen e karrikës së shefit të saj Edi Rama dhe të karrikës së saj, 10.000 euro minimalisht për një udhtim që ju rëmbehet xhepave të qytetarëve shqiptar. Në kushtet kur në çdo vend të botës me demokraci funksionale, një denoncim i një abuzimi të tillë do t'i kushtonte karrikën jo vetëm ministrave, por edhe kryeministrit të vendit, në Shqipëri sigurisht nuk ndodh një gjë e tillë. Sepse ministrja e mbrojtjes mbulohet, mbështetet, mbrohet nga kryeministri Edi Rama. Sot duhet të ishin hapur hetimet për këtë abuzim të ministres së mbrojtjes, e cila ka vënë jo vetëm buxhetin e Ministrisë së Mbrojtjes, buxhetin e shtetit në funksion të fushatës elektorale të Partisë Socialiste, por dhe mjetet, pra edhe helikopterin e Ministrisë së Mbrojtjes, të cilin e përdor pothuajse çdo javë si taksi personale për takimet elektorale në qarkun Dibër. Pikërisht ky abuzim është përtej papërgjegjshmërisë. Është përtej një skandali tjetër të radhës. Në kushtet e një krize të thellë ekonomike, shëndetësore, sociale, e cila ka ardhur prej keq menaxhimit të situatës së pandemisë nga Edi Rama, kjo shkon përtej papërgjegjshmërisë. Kjo është kriminale. Në kushtet kur çdo udhtim i ministres së mbrojtjes i kushton 10.000 euro buxhetit të shtetit, janë me qindra qytetar shqiptar në pritje të dëshpëruar për lirimin e një shtrati në spital. Në kushtet kur për çdo udhtim për qëllime personale të ruajtjes së pushtetit të shefit të saj, Olta Gjaçka shpërdoron 10.000 euro të taksave të qytetarëve shqiptar, me mira familjes shqiptare nuk arrin të përballojnë shpenzimet për kurat ndaj COVID-19. Nuk mund të blejnë dot bombolat e oksigjenit për t'i dhënë më shumë jetë të dashurve të tyre. Nuk përballojnë dot tamponin i cili në privat kushton
100 euro. Në kushtet kur 10.000 euro abuzim për çdo udhtim me helikopter që tashmë përdoret si taksi personale ministres së mbrojtjes, janë abuzim nga buxheti I shtetit, mira mësues përballen çdo ditë me rrezikun e shëndetit dhe të jetës së tyre, të pambrojtur, të braktisur nga qeveria, pa tampone, pa testime, pa maska, pa dezinfektant, duke u shfrytzuar si sklever me dhjetra orë të papaguara, me kushte higjienosanitare skandaloze apo pa ujë në shkollat ku ato mësojnë. Në kushtet kur ministri abuzon me helikopterin e Ministrisë së Mbrojtjes, duke e përdorur për qëllime të pushtetit personal të Edi Ramës, dhjetra, qindra biznese rrezikojnë apo falimentojnë çdo ditë për shkak të mos mbështetjes nga ana e qeverisë. I vetmi akt normal që mund të bënte sot ministrja e mbrojtjes Olta Gjaçka duhet ishte firmosja e dorëheqjes së saj pasi t'i kishte kërkuar ndjes qytetarëve shqiptarë. Personalisht nuk kam asnjë pritshmëri që ajo do ta bëjë këtë, pasi ajo sot mendon që është mbuluar, është mbrojtur nga shefi I saj Edi Rama, I cili njihet jo vetëm në Shqipëri, po njihet ndërkombëtarisht për mendësinë e tij të abuzimit me fondet e buxhetit të shtetit, duke I shpërdoruar për luksin e shfrenuar apo për ratim personale, apo për charterat privat të cilat I paguan me taksat e qytetarëve shqiptarë. Ndaj, sot është emergjencë kombëtare largimi I kësaj qeverie të korruptuar. Sot është emergjencë kombëtare largimi I kësaj bande abuzuese me taksat e qytetarëve shqiptarë. Qytetarët shqiptarë meritojnë një qeveri që punon për ta. Qytetarët shqiptarë meritojnë një kryeministër që mendon dhe punon për ta. Faleminderit.